Komuna e Ferizajt sot kishte planifikuar që të mbajë një diskutim publik me qytetarët, shoqëritë civile dhe anëtarët e kuvendit. Ky diskutim publik ishte planifikuar të mbajt për ndryshimin dhe plotësimin e rregullores për dhënien e dekoratave, por nuk pati asnjë të interesuar që të vinte dhe të diskutojnë rreth kësaj draft rregullore. Kryesuesja e kuvendit të komunës së Ferizajt, Kristina Gashi Bytyçi, tha se kemi mungesë të qytetarëve, këtu duke i përfshirë edhe anëtarët e kuvendit dhe shoqëritë civile. Pasi që sipas saj herën e kaluar ka qenë një diskutim i gjerë për këtë draft rregullore dhe kemi pritur që sot të shqyrtohet. Ajo shtoi se të gjithë janë njoftuar me kohë për diskutimin e sotëm dhe se anëtarët e kuvendit po e kanë mundësinë që sugjerimet e tyre të shqyrtohen në diskutime të tilla. Siç dihet sot është mbaruar diskutimi publik për draft rregullorën për plotësim ndryshimin e rregullorës për dhënien e dekoratave. Mirë po, siç po e sheni, kemi mungesë të qytetarëve, sot po vrejë që po mungon edhe pjesëmarrja e OJQ-ve, shoqërisë civile. Me gjithë thatë, kjo draft rregullore është propozuar që dhe në diskutim publik dhe është ka posë diskutimet të shumëta në seancën e kuvendit, në seancën e fundit që e kemi mbajtur dhe kemi pri që të kemi pjesëmarrjet e qytetarëve që diskutohet dhe të japin rekomandimet dhe kërkesat e tyre për plotësim ndryshim të kësaj rregullore që të jetë në harmoni me nevojat të cilat i ka komuna e Ferizajt për dhënien e dekoratave. Kështu që besoj që herave të tjera besojmë dhe shpresojmë që qytetarët do të kenë një interesim më të madh të jenë pjesë e gjitha proceseve vendimorëse siç kemi thënë qysh nga fillimi i këtij mandati. Patjetër se është bërë me kohë njoftimi përmes faqes zyrtare të komunës së Ferizajt dhe siç zakonisht siç kemi vepruar qysh nga fillimi i këtij mandati, e kemi do thotë afatet ligjore të cilat përcaktuan në bazë të ligjit dhe deri më tani ju kemi përmbajtur të gjitha atyra afateve ligjore dhe njoftimeve të cilat parashihen edhe me ligjet të cilat janë në fuqi. Sa i përket anëtarëve të kuvendit, unë besoj se anëtarët e kuvendit po e kanë mundësinë të japin sugjerimet e tyre, kërkesa dhe rekomandimet edhe në seancat të cilat po mbahen dhe po diskutohen këto draft rregullore. Mirë po, sa i përket qytetarëve dhe grupeve të interesit, ne po presim që të jenë, do të thotë, më aktiv sa i përket diskutimit të çështjeve të rëndësishme që kanë të bëjnë me komunën tonë. Në këtë rast, siç është kjo draft rregullore për plotësim ndryshim për dhënien e dekoratave, e cila duhet patjetër që ti që ti përshtatet nevojave të komunës sonë si komuna e tretë për nga numri i banorëve në Republikën e Kosovës. Ndërsa drejtoresha për kulturë, rini dhe sport, Gjemile Murati Shabani, tha se rregullorja për dhënien e dekoratave ka qenë pikë e rëndit të ditës në seancën e kuvendit muajin e kaluar, pasi që kjo rregullore ka ngjallur mjaft diskutim nga ansambleistët. Ajo madje ka shtuar se po mohabit fakti që sot nuk kemi të pranishëm për këtë diskutim publik, sepse gjithçka është njoftuar me kohë. Sa i përket rregullores për dhënien e dekoratave, dihet që ka qenë pikë e rëndit ditës në seancën e kuvendit të muajit të kaluar, prandaj ne kemi pa të arsyeshme që të mbajmë një diskutim publik, duke pasur parasysh që kjo rregullore ka gjallur mjaft të diskutim sa i përket asambleesve, sepse është para pa plotësim ndryshimi i rregullores dhe janë para pa që të hiqen disa nene, të shtohen disa dekorata dhe disa dekorata të largohen nga rregulloria për dhënien e dekoratave. Prandaj ngjallja e diskutimit nga asambleesat ne kemi konsideruar që gjatë diskutimit publik, sidomos do të kemi të pranishëm shumë nga shoqëria civile, po ashtu edhe nga asambleesat e opozitës, të cilët me të vërtetë kanë qenë zë kritikues sa i përket të ndryshimit të kësaj rregullore, po më habit fakti që sot nuk kemi të pranishëm për diskutimin publik, gjë që është bërë njoftimi me kohë, mirëpo ne i kemi të gjitha propozimet, sugjerimet që janë dhënë nga seanca e kaluar, ne do ta marrim proces verbalim, do t'i shqyrtojmë dhe të gjitha propozimet që konsiderojmë që janë të arsyeshme dhe janë pjesë e kësaj rregullore, pa diskutim që do të jenë pjesë e kësaj rregullore. Kjo çështje adresohet kuvendit të komunës së Ferizajt, e cila pritet të merr vendim dhe të bëhet një zgjidhje për ndryshimin e rregullores për dhënien e dekoratave.